الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلدرت بعض الظن فلدرت مطلوطة مطسين جرد أشتوس إشمالي تونعيد فلدروت وصوت يون تتلوط من أفعال ذنم شراب قد وشمتية من ماضي فالس وصوت يون تتلوط من أضرب رمرسيفة توات باقون تية ذروسي دفالسي بغطيبة بنومتا وصوت يون تتلوط من أوزون روغن دريد نوكا دوشيما تجد يوزون نوكا كشتا دريون دريد دريد Dëshmojmë se i vetëmi që me drejt meriton adhurimin je vetëm ti o Allah Zot i qejve dhe i tokës. I vetëm në krijimin tënd, i vetëm në emrat dhe cilësitë, në atributet, i vetëm në adhurimin tënd. Dëshmojmë se i dashuri Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi i dërguar i Allahut xhalla xhelaluhu. O Zot, ju dërgoj ati salavatet dhe selamet tona. Familjes ti, shokët ti dhe çdo besimtari e besimtare që ndjekin me dashamirësi, me dashuri dhe me përpjekmëri rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Transmetohet nga Abdulrahman ibn Xhubejri, Zoti qoftë i kënaqur me të. Thotë teksa rrimin, thotë ulur me profetin alayhi salatu wassalam me të dërguarin Allahut pa pritur, thotë vjen një burr i vjetër i thyer në moshë. Afrohet thotë nga dalë nga dalë me papuqinë e tij duke u mbështetur në një shkop apo një bastun. Aq i vjetër i ishte dhe aq shumë kishin kaluar vitet sa që koka edhe mjegra ishin zbardhur nga thinjat komplet dhe madje edhe vetullat i kishin rënë mbi sytë e tij dhe thujse me zor shikonte ja kishin zor shikimin. I afrohet profetit alayhi salatu wassalam dhe i thotë ja Rasul Allah, o i dërguar i Allahut. E profeti alayhi salatu wassalam shikon dhe drejtohet nga ai me qëllimin se çfarë po i vjen në një pyetje ose çfarë po e pyet ky burr i moshuar. E profeti alayhi salatu wassalam ka qenë njëri i respektueshëm edhe njëri që i nderonte njerëzit, sidomos ato që ishin të moshuar në moshë. I thot ja Rasul Allah, thot a ke pa, thot një njeri i cili gjithë jetën e tij ka kaluar në mëkat? A ke pa një njeri, thot, që nuk kalon të madhe edhe të vogël, thot prej të këqijave dhe prej zullumeve vetëm se e ka vepruar? A ke pa një njeri, thot, që ju thy mosha edhe i iku jeta, thot, edhe duke bën zullume, duke bën mëkate? E tash thot ka ardhur një moment të më dërguar nga Allahu, desha me të pyet, a ka dhe plako e kishtë të fjallën për vete vete në tijë profeti alayhi salatu wassalam një angull shikimin vlajt dashme dhe motra ime ndëruar një personi cili gjithë jetën e ka kalun në vëprat qia dhe s'kishtë pas bërë mirë kur një personi cili në fundin e jetës ti do me ju përkushtua Allahu ma ai sa ka mundësi edhe kërkom të ki madhin zot falje edhe mshire dhe do më pëndohet për një shka ka vepru me gjithë mosha me në mëkatë dhe në të keqe. Qa do i thoshe ti? Kush do i kështë përgjigja që do i jetë e tja dhe përzeje? A do acaroheshe me te? A do mërziteshe dhe do qoheshe apo dhe e leshe pa përgjigjën dërsa Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam hajde të shohim neve dhe të mësojmë përgjigjën që i jemi kërkuar i Allahut i cili kishte mësuese më
mëshira e Allahut xhe lexhan është shumë e madhe, i cili e dinte shumë mirë dhe e dinte aq mirë se i madhi Zot ka mëshirë pafund për të gjithë njerëzit kushdo qofshin ato, i cili e dinte shumë mirë se Islami i fal mëkatet e gjitha sa do qofshin ato. Atëherë e pyet profeti alayhi salatu wasalam dhe i thot: "O baba, thot, a je bërë musliman apo nuk je bërë musliman? A ke besu Allahun Gjeleshanu, a je dërzu Allahun Zotin qive dhe tokës, apo jo?" I thot, po, thot, sa po jam bërë musliman. Atëherë, thot, dhije dhe jam i sigur, thot, se Allahun Gjeleshanu, mu, thot, dyti ka falë gjitha që në momentin që ke pranu Islamin. Që në momentin që ke pranu Islamin, thot, Sarah,
Gjithon nga ja Resul Allah, jo e ndërgu me Allah, si mund ndodhi këtë gjë, si mund ta bëjë nona këtë gjë, thot në mjenë e sajnë këtë moment. Atëherë, profeti alayhi salatu wassalam i thot, u e ledhi i nëfsi i bjedi hi, pasha të në dorën e cilin dhe shpirti i në pra Allah, unë e madhëruar Allah, unë gjellë e gjeralu hu. Allah i thot, Allah u thot është me në shirë shën me robin e vetë, se sa kënë në me mjenë e vetë. Allah u gjellë e shanu u kur të dashmin të tje dhe robë të ti nuk kam në tajtu pra këtë mënyrë. Ju e qovë se thoni që nuk mundet që në të e dhe mjenë zjarë, si me ndoni ju e ka për tje dhe Allah u gjellë e gjeralu në zjarë robë të ti, të cilët i tonë shumë edhe kam shirë për ta pa fundë. Imaginoni profeti alayhi salatu wassalam i cili do me na tregu neve mëshirën e madhe të Allahu xhalla xhelaluhu. Xhamati i nderuar, ne kemi të bëjmë me një Zot i cili është shumë mëshirues, i cili është shumë i butë, i cili është i duruar me robin e tij. Megjithëse vëllezër të nderuar, neve që secilin prej nesh ka momente që Allahu xhalla xhelaluhu neve na shef në disa pozicione që mundet i madhe Zot edhe të zemrohet edhe të mërzitet prej nesh. Gjithë mirat ne ka falë Allahu xhalla xhelaluhu për kujdesjet, gjithë mirësitë e tij që zbrezin pafundina. Thot profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtet, Allahu xhalla xhelaluhu shtrin dorën e mëshirës ti, shtrin dorën e faljes ti, gjatë natës që të pendohet që të pranoj pendimin e mëkatarëve të ditës, dhe shtrin dorën e ti gjatë ditës që të pranoj pendimin e mëkatarëve të natës, pra 24 orë në stop i madhi Zot prej nesh të pendohet. Allahu xhalla xhelaluhu tregon Kur'anin famullar gjersinë e mëshirës së tij. Gjersinë e mëshirës së tij të madhe tregon butësinë e tij, tregon dashurinë që ka për krijesat e tij dhe dashurinë mbi të gjitha për besimtarët. Shi sa bukur thotë Kur'anin famullar, duke na treguar neve një nga sekretet fillore që po mos ta hapte neve Allahu xhalla xhelaluhu ku do e kuptoshim neve. Po e ka الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما صدق الله جل جلاله وتنزيلا مبارك عرش الله جل شأنه رائج تقريزات بكافة تقريزات سينة كان مكافة të kryesat të cina të ezin basurnave të të madhit Allah dhe nuk të vjojnë asë një milimetër për tyre. E ato që silën rëthi, pra që janë rëthet dhe pranë Allahot edhe pranë arshit, Allahot që leshanu pra këto kryesa ka të mdhaja edhe ka që pastra dhe ka që mrekullushme. I bëndë në spi Allahot që leshanu e madhërojnë të madhin në zonë, gjithashtu e besojnë ata ashtu si që duhet me edesu me bingjet pljota dhe pak për
përfshime në shkirën tale dhe me dijen tale gjithë shka. Ke përfshia të që është i fortë dhe atë që është i dobët. Ke përfshia të që është njëri që të vjetë epshin edhe pasionin për atë që ruhet edhe kuvizohet. Ti ke përfshia të që është i smurë dhe atë që është i shëndosh. Ti ke përfshia të i cilë është më katarë dhe atë që është i sakë dhe i devotë që më Allah. Me dijen tënde dhe me mëshirën tënde.
Mëngjes atë tjetrin ka bërë neve llogarinë një mbi, edhe duhet me një jetë më edhe të vogël.
se ne riarrëmë tona që kemi edhe kusuret tona, ditën që delë për para Allahu Gjeleshanu t'i kujtot gjitha një mbi. Allahu Gjeleshanu më fëmë fare për e shëfë që robi ka morë fëmë, edhe është duke e pa vetën që më shko për në dënimin e gjenemit, asë një e mirë që këpo nuk i ka shko, nuk i shko në përmen nga madhështia e përgjësisa nga madhështia e këtëve që i po Allahu Gjeleshanu e nga përgjësia e madhe i momenti dhe i pozicionin. Salam.